Numri i pacientëve të shtruar në spitalet COVID në vendin tonë gjatë javës së fundit ka rënë afërsisht me 3 në ditë. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, nga 96 të shtruar që rezultonin në 11 maj, numri zbriti në 80 në 17 maj, pra 16 pacientë më pak. Ndërkohë, Durrësi mban numrin më të lartë të shtruarve në spital krahasuar me rastet pozitive aktive, ku 20% rasteve aktive marrin ndihmën mjekësore pikërisht pranë repartit COVID në Spitalin Rajonal Durrës. 40 është numri i të infektuarve aktiv në këtë qark. Pastaj vjen Elbasani e më pas Rëndita, Fieri dhe Vlora. Ndërkaq, ekspertët thonë se tashmë personat që kanë nevojë për hospitalizim po qëndrojnë më pak se 2 javë në spital për shkak të rënjes së agresivitetit të virusit dhe disa faktorëve të tjerë.